tatimet të mbesin të njëjta, mos të ngritën, të jenë pasi që vetëm kishin qenë minimale në të kaluarën, duke pa të parasysh situatën tonë ekonomike, dhe thjesht kemi pasur dëshirë që ose bëjmë kërftesë qytetarëve që të na ndihmojnë në ajrimin e bazës të dhënave tona, për arsye se nuk procedohet shumë shpejt nga ndonjëherë nga vetë administrata jonë këtu, në lidhje me gjyqin edhe me katastarin, por edhe nga vetë qytetarët kur të bëhet ndryshimi i pronësisë në aspektin e trashëgimisë ose vdekjes që bëhet. Dhe dëshira jonë e vetmi është që qytetarët të na ndihmojnë në ajrimin e listeve dhe njoftimin rreth asaj që është ka ndryshuar në pronësi. Kurse tatimet nuk i ngrisim, edhe pse kemi frikë që sipas lajmeve që ndoshta nga qeveria do të zbritet buxheti në vitin e ardhshëm, por ne kemi parasysh situatën tonë këtu ekonomike dhe e lojmë kështu siç është aktualisht në që shka qenë viteve të fundit. Pastaj kemi pasën edhe shërtimin e propozimet e grupit të punës në lidhje me kërkesat nga qytetarët në nivel infrastrukturor. Grupi punës ka vizituar në javën e kaluar disa vende dhe vendngjarje në komunën tonë dhe i ka shqyrtuar në vendngjarje pra kërkesat e qytetarëve. Ato i kena sot disa i kena kaluar, disa nuk kena provuar dhe kështu që edhe kjo ka qenë një rendit e sot. Pastaj edhe kena pasën propozimin në lidhje me vendimin mbi kompenzimin për mbrojtjen dhe përparimin e mjediset jetësore në komunën tonë, e cila dy viteve të fundit është realizuar. Edhe kjo vendim, edhe kjo propozim në mëllon ka kaluar, dhe edhe këtu nuk e kemi ngritur taksat dhe mbetet ashtu si që ka qenë edhe në të kaluar.